Miqense ishim tek puna jote, ti e don punën tënde terrenin, kilometrat që bën. Ka ndodhur ndonjë incident apo ndonjë ngjarje në xhirimet e tua që të ka lënë gjurmë ose të ka mbetur në mendje? Po tani në vende fëmijë ka patur mjaftueshëm të tilla. Ndoshta sepse Marini është nën grata në Greqi me qira. Unë prej 10 vjetësh në datë 19 gusht mbusha 10 vjet që jam nën grata në Greqi. Ndoshta sepse vendet fëmijë disa prej tyre kanë një raport shumë të çuditshëm me të vërtetën. Shpesh ne kemi vajtur atje jo për të ngjallur urrëti apo ekstremizëm, por për të cilat ato të vërteta që janë mbytur apo janë fshir apo janë harruar. E vërteta shërben për të ngritur ura më të forta bashkëpunimi dhe bashkëtese. Nëse ne vazhdojmë dhe imponojmë gjysmën të vërteta apo këto të vërteta i fshim fare, atëherë nuk do të shkojmë as kërkund. Do të ngrem raporte të shtirura që nuk do të kenë asnjëherë baza dhe themele të forta dhe ne do të vazhdojmë gjithmonë të kemi probleme. Që kemi nevojë që gjërat i themi hapur dhe pastër. Të vërtetë ashtu siç është. Marin Mema zonë zotrim me gjurmë shqiptare çdo të shtunë në ekranin e Top Channel dhe të hënave me Shqipëria tjetër gjithashtu. Shumë faleminderit për komunikimin sot në studio. Faleminderit. Faleminderit.